mai ha? E, ia, știu. Si. N-ai bërë surprizë regjia, na ka vënë muzikë. Wow, wow, po kërcemi se tim bare rekord për këtë. Jo, jo, e kam lënë, e kam lënë kohët e fundit. Po, jo, kam vendosur të bëjmë këngëtare, kam thënë, o të sfidoj. Po, si s'bësh, bë. Po, ja. Ja filloj, një, jo, dhe, jam bon, këtë veri jam bon për videoklip. Prandaj, jo, po, unë do e shoqëroj me videoklip, ma dje kam dhe djem të balerinës. Një, dy, tre. O, bojmë hit i verës, o s'ka, po rrita një, Rozi, rri. Kujt verës e, po mirë. I verës 2018, 2017, më shkoj me fushat. Më bo jeta në fushat, dhe vazhdoj ende të jem në fushat. U desh, Lul Basha, që të më shpje... Thith lopa në latinisht është... Si thonë... Si thonë ka në latinisht. Në latinisht, bufo, bufo, nuk e di, ka një emër edhe në latinisht thith lopa, se mua s'më përqena si fjallë kjo, thith lopa. Si është kjo thith lopa, të thith është lopën? Moçalet, i nje? O moçali bukur që natyra të dhuroj dhe njeriu të shkatëroj. Këto janë poezit... Dhe thith lopa të fiti. Janë poezit e Lul Bashës fushat. Nuk është dashi vogël. Nuk është i vocër, jo, po ja. Lule, lule. Ndiqe. Lule, lule. Kushtan guli moj. E po, po këndoj, po bëj hitin e verës para 2 vjetësh. Lule, lule. Aman, ndiqe, ndiqe. Aman, të lutem se do të të bëj një krahasim edhe. Ja, ja, ndiqe. Ndiqe. Aman, më lule. I bukur moçali, i bukur moçali. Natyra bujare atë na e fali. Stacion treni mbi Moçal. Rin vetëm disa zhava dhe thithlopa. Politikan ka 25 vjet Moçal. Guak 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 guak. Je futur në Moçal dhe bashkë me një tuf thithlopa shtjerat politikës fryni e këndoni, hani e pinin Moçal. Është dita për ta tharë Moçalin e për t'i larguar njëre mirë thithlopat dhe zhabat, me 5 zhabat e politikës që bëjnë guak, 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 guak. Guak, guak. Guak, guak. Këto që ke? Letra i kam, nuk ishe? Letra? Nuk janë lekë. Qdo bëj me këto? Ta dish, do paraqesim hallin e një qytetari. Se ti e di që ne për halle, apo do të merim me fushatën? Ne për halle... Do të merim me fushatën, moj? Do të fyjim në mes, me përshu. Do të merim me fushatën, ashtu duar. Po ne, se ti e di, unë jam ende në fushatë. Ashtu, moj? Si thua ti, këto zgjedhje tona, lëri hallet e qytetarëve, pa ha, se ka kush i qanë hallet e qytetarëve. E me kota, një hapja se o, Lore, Lore se jemi ende në punë, po rri, rri se, ama se, na këpucë syri, Lozi. Flasim pak ta për hallin e një qytetari. Të flasësh. Do sillim sot rastin e hallin e madhë, sepse për të është vërtet hallin madhë ka vite që e vuan, të një qytetari 85 vjeçar. I përket komunitetit Çam, ka punuar për vite e vite të tëra, ka kontribuar në ndërtimin e shumë veprave të njohura në Shqipëri, ka merituar shumë tituj, po që kam betur në tentativ ata tituj, dhe me ndonëte, ditën që dola në pension të pak të ndosh problem. Zotëria është 85 vjeqë, sot ka ndalë në pension në vitin 88, 1988, dhe në vitin 93, ose 92, në vitin 94, ka dalë një VKM. Tarit, qëfar ndodhë si pas kësaj VKM-së së vitit 94? Po. Bashkia propozon një emër. Të emrin e kalojnë të këshili i qarkut. Këshili i qarkut, më pas, e qonë në këshilin e ministrave. Këshili i ministrave, pasi e shqyrton, e miraton dhe personit i takon, pensioni i posaqëm. E pas ka marrë zotëria pensionin e posaqëm dhe është i lumtur dhe ka ardhur të dalin televizor. Nuk ta kishte marrë, asë nuk do i shkon të mëndja të dilte në televizor, Rozi. Pikërisht, se ka dhe një kontribut të të shmuar për këtë vënd, dhe mendojnë që e meriton pensionin e posaqëm, sepse është propozuar dy herë për ta marrë këtë pension, dhe ende nuk e ka marrë prej vitesh, herën e parë në 95-ën, herën e dytë në vitin 2002, dhe duke qënë se nuk e kam parë të arsyeshme, tja miratojnë pensionin e posaqëm, 85 vjeçari Gani Isaj i është drejtuar emisionit BUM, për t'i bërë një thirrje kryeministrit të vëndit, se ndoshta në këtë moshë,
mund të ja miratoje atë pensionin e posaçëm. Edhe shkoj dhe të shkoj dhe zotria në herë në dhërmia te Havana se nuk shkohet me këtë pension më. Po edhe shkohet më se pi e disa bënkës askuqme. Zotria nuk jeton vetëm me pension se ka bërë fëmijë dhe fëmijët mendojnë për të, ka rritur fëmijë nga ata fëmijët që janë për të pirë në kupë. Po ta ndjekim pak vet rrëfimin e zotrisë. Po ndjekim, pse mos ta ndjekim? Unë në fakt jam shqiptar çam. Kam lindur në Filat. Në vitin 44, ne gjithë çamt kemi ardhë kënej. Kam marrë 3 skavator të ri, në 56, 57, 58. Me atët 58 se erdha edhe më sodhë në Tiranë. Në Tiranë kam punuar në të gjithë Tiranën, në të gjithë objektet, edhe jashtë Tiranës. Nuk ka lumë edhe gurore që s'kam punuar unë. Më shumë se gjysmat e rrugëve të Shqipërisë kanë punë nga punojimin. Në asaj kohë, fabrikat e Tiranës, unazat edhe lanat, ja këtu praktikisht e kam bërë unë. Muzeum, Pallat Kulturës, Ministrinë e Jashtë me të gjithë e bodrumë e Tiranës, se s'kishte makineri në atërës e sot. Vetëm unë ishe, vetëm unë, edhe ku unë punoja në rria në Shqiak. Dy herë, në komitet të madh bërna 3 muajve. Pasaportizimin në komitet të madh. Që të vinit në Tiranë. Po, që të vinit në Tiranë. Kam montuar për shembull fabrikën e pasurimit të kromit në Bulqiz. Unë e dija që kisha punuar shumë mirë, po që isha i pari në këtë fushë për shembull. Në 56-ën janë propozuar për hero pune direkt nga ministri i ndërtimit. Ka ardhë gazetari, ka marrë intervistë, kanë bërë revista, kanë bërë shkrime. Atëherë unë e kam marrë për shembull që edhe janë shkruar atë që unë në fushën time me makineritrën baj vendin e parë. Unë kam dalë në 88 në pension. Ligji ka dalë në 92-93. Në atë kohë më thot prap një inxhinier më thot mua. O Gani, thot të takoj ke bashkia. Thot, ishtë një ligjë, thot, kështu, thot, për meritat veçanta për pension të posaqen. Bëni dokumentat i hodhja. I bura dokumentat unë, i hodha, u paranuan, u miratua, janë habitur të gjithë, si ka mundësi, për shumë, ki rendiment. Krye Ministria pastaj, qarë ka bërë, e ktheu ligjin të vetë në këshill të qarkut, miratohet prapë, u miratua edhe në këshill të qarkut, u bënë dy miratime për pension të posaqen, mas ka që kohë, për shemull, u bë, si u bë, unë i bëj thirrje, për shemull, krye ministrit, ministrisë, që të shikohet edhe njëherë kjo puna ime, se është një gjë jo që ishte veçantë, po ishte veçantë nga të veçantët. Pra, e dëgjuam, zotrin që është detyruar t'i drejtohet emisionit Bumë, sepse mendojnë që i është bërë një padrejtësi e madhe, është propozuar emri ti dy herë për të marrë pension i posaçëm dhe asnjëherë nuk është miratuar nga Këshilli i Ministrave. Po e treta e vërteta, prandaj kështu është. A dua do ketë një herë të tretë vallë. E treta e vërtetë. Ne u morëm me këtë punë. U morëm gjatë madje. Po, e ndoqëm shqetësimin e qytetarit. Dhe se çfarë ka ndodhur, do ta ndjekim vetëm pas një shkëputje fare të shkurtër publicitare, por fillimisht Rozi, ke ndonjë gjë për të thënë? Po, sigurisht e kam për të thënë. Duhet të falenderojmë sponsorin ton General Fave dhe Fuka. Faleminderit që na mbështet çdo natë. Do të shkojmë në publicitet, do të rikthehemi pas pak në Bum. Bum, pas pak. Pjesë të parë me problemin e qytetarit i cili prej vitesh prej të marrë një pension të posaçëm sepse i ka plotësuar të gjitha kushtet për ta përfituar këtë pensionin e posaçëm, por nuk ja japin. Dy herë është propozuar emri i tij, ne ndoqëm dhe në intervistë në pjesë të parë që të merrte pension të posaçëm, ta përfitonte këtë pension sepse ka dhënë një kontribut të çmuar për këtë vend. Zduan, nuk duan që zduan. Nuk ka mbetur njerëj pa për
përfituar, nuk e përfiton zotria. Nuk e shaoj ta. 2 euro për gati zotria është veshur, rregulluar, ka vënë kravatën, çka të marr pensionin. 2 euro kanë thënë brave, ka thënë jo, e gabim. Jemi gabuar. Ja kalojnë kështu, ai ka pritur edhe kështu pa ceremonimoj. Thjesht të shkonte atje tek Arka ku merret pensioni, ta të rishte. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Ne ndoqëm intervistën e zotrisë në pjesë të parë, tani do të ndjekim pak intervistën e drejtorit të zyrës për mbrojtjen e konsumatorit. Si e shpjegon zotria? Pse nuk e ka përfituar ende? Pse ka shkuar 2 herë emri i zotit Gani i saj në kryeministri te Këshilli i Ministrave dhe asnjëherë nuk ka përfituar pension të posaçëm? Pse zoti Gani i saj ka 22 vjet që është në pritje të këtij pensioni të posaçëm dhe vazhdon të marrë çdo muaj 200.000 lekë të vjetra? Ta ndjekim. Gjithë në konsumatorit në nenin 4, gjendë më fjalë hapsirë që edhe unë të trajtojshë atë ndishtë këtë lojë problemi, të lojë ankeset të gani i saj. Ajë sot është 85 vjeç, ende është gjallë, dhe ende më fjalë pret që të marrë diçka pret, por për 22 vitesh, ose më tepër them për 27 vitesh, ende gani i saj nuk është vleshuar dhe nuk ka pyet asnjë strukturë institucionale shtetore. Duke parë dokumentat zona shkas dhe thash po i drejtohem dhe unë kryeministit sepse aty është një komision i pasazhëm i cili drejton me listë veçantë pensionet e pasazhme për raste të tilla, i drejtohem me një shkesë ku i përmbledh në mënyrë kronologjike të gjithë ankesën dhe problemet që shfaqi zoti gani i saj. Natyrisht unë bëra në mënyrë zyrtare, ju drejtova dhe unë jam i zgjënjur dhe unë sot e kësaj vite ende nuk ka përgjigje, as pak mënyrë institucionale për të respektuar, si them, në një farë mënyrë kodin e etikës institucional. Të gjitha institucionet, duke filluar nga njësia administrative ose bashkia e vogël nr. 3 ku ai banon, pashmar dhe është vleshuar në vjal për të dhënë i takon mbas dokumentave që ka paraqitur personi dhe kërkesave në plotësim të kërkesave të ligjit për pensionet veçanta, i ka paraqitur, është vleshuar dhe e ka në fjalë me shkrim që zoti Gani i saj i takon pensioni i posaçëm. Dhe nga aty është adresuar në strukturën tjetër në bashkinë qendrore Bashkia Tiranë, edhe aty ndër figurat më të shqyrë të atyre 45 viteve pune, se me të vërtet ka qenë një punë pa paguar, një punë sakrifice pra, është vleshuar dhe aty dhe është miratuar. Dhe nga aty janë dërguar të gjitha dokumentat sipas kërkesave të ligjit, janë dërguar në Këshillin e Ministrave të asaj kohe. Pra dhe nga Këshilli i Ministrave nuk është marrë asnjë përgjigje. Është kthyer edhe një herë në Bashkinë e Tiranës, Bashkia e Tiranës ja ka adresuar Këshillit qarkut sepse edhe Këshilli i qarkut është organ vendor vendimarrës. Është miratuar dhe aty po e njëjta gjë, fjalë nuk ka pas kontestime, nuk ka pas më fjalë për të plesuar dokumentat. Siç duket edhe dosje duhet të ketë humbur fare, nuk ka asnjë lloj reagimi edhe sot. Sipas ligjit ose sipas të dhënave institucionale që kam unë, është një pension nëse Ganiu merr rreth 200.000 lekë vjetë sot, duhet merrte një vlerë, një pension plus, 1 plus 1. Nuk e di për çfarë duar trokasim, sepse faktikisht duhet të duar trokasim vetëm në momentin që problemi zgjidhet, që zotria në moshën 85 vjeçare Më në fund, do të mund të marrë atë të shkret pensionit të posaçëm. Po çfarë çfarë ta marrë? O t'i japin, o mos t'i japin, zotria është bërë 80 kusur vjeç. Po? Tani zotria, kur do japin, kur të bëjnë 183? U bof 183. Inshallah i bën, U bof që ta gëzojmë të gjithë pensionin e tij. 183 pensioni që do marrë zotria, nuk i hyn më në punë zotrisë. Po ta është si puna e atij rastit që blinte njëri lotari gjithkohon, blie, shpenzonte shumicën e rrogës me lotari, e fitoi kur ishte 99 vjeç. Çe donte? Edhe pastaj tha, "Shes një lotari, kush e do?" Pra, shkuam edhe në Këshillin e Qarkut, nëse nuk e la me kaq. Ja, ndiq. Në lidhje me rastin e zotit Gani i saj dhe përfitimit të pensionit të posaçëm nga ana e tij, ne ju drejtuam edhe institucionit Këshilli i Qarkut Tiranë për praktikën e ndjekur nga ai në vitin 2010 në lidhje me këtë rast. Më konkretisht, në përgjigjen e kthyer nga ana e Këshillit të Qarkut sqarohet: referuar pikës 4 të vendimit të Këshillit Ministrave me numër 429 të datës 12/9/2002, për kushtet e përfitimit, shumën dhe procedurën e dhënies së pensioneve të posaçme shtetërore dhe shtesave të pensioneve të posaçme shtetërore i ndryshuar, Këshilli i Qarkut Tiranë, pas shqyrtimit të kërkesës së zotit Gani i saj dhe dokumentacionit shoqërues, ka vendosur t'i propozojë Këshillit të Ministrave dhënien e shtesës së pensionit të posaçëm shtetëror për zotin Gani Abedin i saj me vendimin numër 211 të datës 23/4/2010. Vendimi numër 211 është përcjell Këshillit të Ministrave së bashku me dokumentacionin përkatës me shkresën numër protokoll 1792 fraksion 1 të datës 19/5/2010, referuar pikës 7 dhe 8
të vendimit të Këshillit Ministrave të sipërcituar. Për shqyrtimin e propozimit përkatës, ngrihet një komisioni posaçëm shtetëror për bërja dhe rregulloria të cilit përcaktohen me vendim të Këshillit Ministrave. Pensioni, data e fillimit të pensionit të posaçëm shtetëror ose shtesës së pensionit të posaçëm shtetëror caktohen me vendim individual të Këshillit të Ministrave. Nga verifikimi bërë në zyrën e protokollit, nuk ka përgjigje për miratim apo refuzim të propozimit të Këshillit të Qarkut Tiran për zotin Gani Isaj. Propozuar emrin zotit Gani Isaj, po të lutem shumë, Këshillin Qarkut, po. Këshilli, aty do qarkullojnë këta, dhe gjithë të Këshillit do qarkullojnë, dhe zotit Gani, aty të Qarku do qarkullojnë, dhe ky, dhe Këshilli. Këshilli ka qarkulluar se ka bërë punë e vetë, madje u bë dhe verifikimi në protokoll. Po varet si qarkullon, asnjë dokumentacion të protokolluar në Këshillin e Qarkut për miratimin apo refuzimin e pensionit të zotit Gani Isaj. Duhet punoni zotit Gani dhe nja 20 ca vjet, pastaj do shohim e treta e vërteta do ju bie bingo. Ndoshta nuk ka qenë dash i çmuar kontributi moj. Po, e kam dëgjoj. Ndoshta, po zoti Gani, po zoti Gani, një pyetje kam un. Dyti bësh, treti bësh. E një mirë veten ti. Ndoshta nuk e një kryeministri moj. Ndoshta nuk e një Këshilli Ministrave. Po zoti Gani, një pyetje kam un. A të një kryeministri mirë të... Nuk është figur publike. Daj, nuk e një, ja. Zoti Gani, nuk e njërë traktori që ke punuar, me qarë ke punuar. Ja, ja, ndiqe pak, se qëfar ka ndonë. Për të interesuar në lidhje me çështjen e zotit Gani Isaj, emisioni Bumi drejtoi zyrtarisht një kërkesë dhe Këshillit të Ministrave, i cili është institucioni i cili do të miratonte kërkesën apo propozimin e ardhur në drejtim të tij në lidhje me marrjen e pensionit të veçantë apo të posaçëm nga ana e zotit Gani Isaj. Në përgjigjen e tyre, ky institucion shkruan: Komisioni posaçëm në Kryeministri në vitin 2010 ka marrë në shqyrtim vendimin propozues me numër 211 datë 23/4/2010 të Këshillit të Qarkut Tiranë së bashku me të gjitha propozimet e paraqitura për përfitim pensionit të posaçëm gjatë atij viti. Komisioni posaçëm, sipas rregullores në fuqi, ashtu si për çdo vit, edhe për rastin në fjalë, nëpërmjet një relacioni sqaruesi ka përcjell kryeministrit të gjitha propozimet e paraqitura, të cilat nga ana e dokumentacionit janë të plota dhe të rregullta. Është kryeministri, ai që nga tërësia e kërkesave i paraqet Këshillit të Ministrave projekt vendimet përkatëse për personat e përzgjedhur që ai propozon të përfitojnë pension, gjithmonë i kushtëzuar dhe në përputhje me limitin vjetor të përcaktuar në buxhetin e shtetit për këtë qëllim. Ajo që ka është nënvizuar në këtë kthim përgjigje është dhe fakti se përpos kritereve objektive dhe të përcaktuara që duhet plotësoj individi përfitues, përfshirë edhe vendimin propozues të institucionit, ka edhe një lloj diskrecioni vlerësues individual në vendimarrjen përkatëse të Këshillit Ministrave, i cili buron nga raporti ndërmjet limitit financiar të buxhetit të shtetit dhe numrit të kërkesave të shqyrtuara. Në këto kushte, propozimi Këshillit të Qarkut Tiranë për shtetasin Gani Abedin Isaj, pavarësisht përfshirjes në listën e kandidaturave, nuk është përzgjedhur për përfitim pensionit posaçëm shtetëror gjatë periudhës së marrjes në shqyrtim nga komisioni. Do me tha, në Kryeministri ekzisto kërka një këshill, jo një këshill, një komisioni posaçëm. Që na shqyrton kërka propozimet e Këshillit të Qarkut. Dhe pastaj, ky komisioni i posaçëm na dil kërka në një konkluzion nëse duhet ta përfitoj pensionin e posaçëm apo s'duhet. Pra ky shtet ka para për të paguar këtë komisionin e posaçëm. E paguar gjithsa vite të komisionin. Por nuk pas ka buxhet, sepse dhe komisioni, kur merr ka vendime, i merr ka në varësi të buxhetit. Po, aq se ka lek në xhep. Po mirë, pse i pranon propozimet kur s'ka buxhet? Ëh, se kuptoju. Shumë me lek në xhep, edhe propozimet pse i pranon me 22 vite që pret zotria. Do të disa ka prit, njerëzit kanë prit. E se kemi prit ne për të fitu lirin, moj. Ha, më sa. Edhe kemi prit e pa lek, kjo është problemi, kurse zotria po prit, po merë një pension. Ne kemi prit nga vit liria pa lek. Thjesht po merë kontributet, që ka derdhur një jetë të tërë, moj. Kontributet, do presër, zotri, do presër. Do presër, do presër, do presër, do presër, do presër,
Do presësh, do lëm takim mbas disa vitesh tek qarku, aty do rrotullohemi. Tek kryeministria. Po ri se është më interesante. Aty zotri do na presësh dhe ne të dyjave kur dalim pension edhe ne aty te qarku do na kesh. Kërkojmë pension special. Unë e kërkoj, e dua unë pensionin e posaçëm. E do. Edhe unë dua. Po më takon me shtet me ligj tani. Nuk e dia më takon, po do rrojmë. E do shojmë. Unë them ta mbyllim Rozi për sot. Ta mbyllim patjetër më motor. Natën e mirë.